Për qytetarët si konsumator, por dhe për tregtarët, mungesa e tregjeve në Shkodër mbetet një nga shqetësimet kryesore të shprehura prej kohësh, por për bashkinë nuk shihet si i tillë. Numri 2 i këtij institucioni, Arben Gjuraj, thotë se tregjet nuk duhet të shihen si problem madhor, megjithatë shton se po kërkohet të gjendet një zgjidhje. Nëse tregtarët kërkojnë, është gjë shumë e mirë që kërkojnë për tregjet. Sigurisht që asnjë gjë nuk mund zgjidhet pa ndihmuar zarat e gjithëve. Tregtarët kanë preferencat e veta, kanë mundësitë e veta, kanë problemet e veta, po ashtu edhe bashkia sigurisht që ka planet e veta, po vazhdon me le të themi me programet e veta, me mundësitë që ka për të stabilizuar këtë çështje. Kështu që nuk them se nuk duhet më pa si problem jashtëzakonisht të madh, në të gjithë jetën do të kena probleme. Do të diskutojmë njëri me tjetrin, do të kenë palë që janë të kënaqura, do të kenë edhe bashkinë në funksion që duhet të gjejnë zgjidhje për qytetarët, le të themi, për nevojat që kanë tregtarët në rastin konkret. Aq sa jeni qetësuar ju, edhe bashkia është e qetësuar edhe po përpiqet që me gjitha burimet që kanë dispozicion, ndonëse nga një herë të paktat pamjaftueshme, të mund gjejnë zgjidhje më optimale, qoftë edhe për çështjet e tregut. Prej marjes së detyrës së Voltan Ademit nga Bashkia Shkodër, përsëritet i njëjti refren, por zgjidhje deri më sot nuk ka patur. Tregtarët kanë protestuar disa herë, madje edhe në bashki ku kanë zhvilluar takime, por pa produkt final. Se deri kur do të vazhdohet kështu, askush nuk di të thotë, por situata në Shkodër është alarmante, pasi me rritjen e temperaturave, tregtimi në rrugë mes pluhurit është rrezik serioz për produktet që konsumojnë qytetarët. Taksat grumbullohen, por ato nuk përkthehen në investime.